Unë pata sot krejtësin edhe nderi një kosisht pres në bashkin Shkodër, drejtues të një projekti madhështor, si që kursa është Teknofesti, që organizohet në Turqi, por në këtë rallë, fëmi në zanës të qytetit të Shkodrës do t'jenë pjesë pikrisht në sajt bashkëpunimit që përmes organizatës Jonusem Re sigurohet kjo pjesëmarrje. Unë dua të falenderoj dhe do filloj nga drejtori i Jonusem Re, pastaj sigurisht për të gjithë përfaqësuesit që kanë ardhur sot për të bërë sesionin informues në Shkodër për Teknofestin, e nga ana tjetër financuesin që është qeveria turke, që bën të mundur që të jap mundësinë pikrisht të rinjve, jo vetëm për të marrë pjesë në një festival ndërkombëtar të teknologjisë që është e rëndësishme në këtë kohë moderne, por njëkohësisht edhe për mundësinë që do të kenë fëmijët tanë për të njohur dhe për të shkëmbyer eksperienca me fëmijë të tjerë që vinë nga mbi 120 vende të botës. Unë mendoj që është një mundësi dhe oportunitet, por nga ana tjetër është edhe një mundësi për të mbështetur ndoshta edhe prirje që fëmijët tanë kanë në shkenca. Prandaj me zemër ju falenderoj për projektin interesant edhe për mundësinë që jepni fëmijëve tanë përmes mbështetjes që do të kenë për të marrë pjesë në shtator në Teknofest. Değerli Belediye Başkanımızın misafirperverliği için teşekkür ediyoruz. Sot gjendemi në Shkodër dhe vizituam në autoritetin e saj kryetare në bashkisë Shkodër. Gjej rastin të falenderoj për mikpritjen e saj shumë të ngrohtë. Mbrëm kemi ardhur në Shkodër dhe sot do të realizojmë aktivitetin e promovimit të festivalit në bashkëpunim me Institutin Jonusem Re Shkodër. Sot në orën 14 do të kemi një program të promovimit të festivalit teknologjisë Teknofest, por me këtë rast gjej mundësinë të ftoj të gjithë nxënësit studentë, të diplomuarit, të apasionuarit, profesionistë të teknologjisë të aplikojnë për pjesëmarrje në këtë festival të teknologjisë dhe të na ndjekin nga afër për etapat dhe informacionet e detajuara në adresën teknofest.org. Një qytet i mrekullueshëm me një kryetare bashkie të mrekullueshme, shpresojmë që të kemi pjesëmarrje qoftë edhe si vizitor në festivalin e teknologjisë që do të realizohet në Turqi. Falenderoj shumë për mikpritjen, për ngrohtësinë dhe për gjithçka që na ofruat. Faleminderit.